A besoni dhe parë shikimi fatit? Jo, mi fare. Po pse? Po qa lidhje fatimi? Qa lidhje? Shiko këtë bukuroshën time. Zhe kemi 20 vjetë ne, kemi edhe 2 qunat bukur, po s'ka lidhje fare me fatin. Si ta ndërtosh dhe si ta kërkosh me fatin? Kështu që im lidhni trut e kokës, shifni personë dhe vazhdoni punën. Ska... A keni parë shikuar ndo njërë fatin? Keni parë fatin? Ja, ja, ja. Ja, në të raginjeshtra. Ta e raginjeshtra. Fati dikushe, puna jote. Djeshe balit. A jeshtë fati. Të tjera bazanaja janë vetëm për të mashtruar. A, pate punon me ndeshëmri, me sinqeritet, me përkushtim, me familje, a jeshtë fati. Shë fati, ku ta shë fati? Kush më të vakë më dhe? Pra, ka njërës që shikojnë fatin me lirë. Ma, shë bajë motra, falim dirit. A, jo, se shmere më të punë, jo punë këtë. Budali meret më të. Unë nuk merem me falë, merem me realitetin, jam me Marxin, atë që shefet me sy dhe kapet me të materjen. Unë i besoj në ratë parë shkencës dhe punës edhe fati. Fati është jo kryesore, po dhe fati influencon. Të parasikmi fati, po jo marë në fati jam unë. Po pse nuk i beson? Po unë i marduar jam, që do t'i besoj më fati, që duhet i drejtë? E absolutisht. Kundra. Pse? Çfarë të ke që ka? Pse janë një shtrë të gjitha. Ska asë një të sa. Ma shtruzë. Qëfar mendimi keni për ata që besojnë tek parashikimi fatit dhe mendojnë se disa letra, disa njërës mund t'jo parashikojnë fatit? Janë njërës të dështuar, janë njërës të dështuar. Shë mendimi tyre. Jo, jo, janë njërës të dështuar. Ne për shumën nuk e kemi. Ata janë të mbaruar, motre. Ata janë dembel, nuk punojnë, ata shikojnë që... E di si ishë kjo punë e fatit? Si firma piramidale që leku për leku. Edhe thoshe, na më një, ose të tjap dy. Edhe gjenjën të aji. Edhe ishitën me lope, me komare, me dhene, me dhije, me katandi. Edhe kërë edhe punë pasë angelin, fillim atrakë. Të më angelin me gjishën gojë. A i është fati, që fati është? Fati është njështë e mbalit. Ti pëse ke dalë këtu? He? Pëse ke dalë këtu bashkë me këtë zotërin? Për të përnuar. Kë është puna jote, djesa jote, është u rriti i shpi, edhe është se kam i fatë. Nuk ka fatë, fati është djesë mbalit, puno, ajo është fati jo. Unë ata që janë me shkencën e me punën, ata nuk besojnë këtë fatë gjarët, po jo nuk besojnë këta. Ashtë puna ajo që ka bë njeri unë, e ka ngritë në shkallë më të lartë, është shkenca, është kulturë, është arti, është edhe fati influencon, po kjo është rasi fati. Njeri u duhet luftoj për fatin, duhet luftoj, edhe fati, si e thonë, po të punë, e kërkon fatin njeri u. E kërkon, po, kryesor janë këto që thashonë.